بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد ممن الله تجت مشيش متمشروسد فلنرم الله زوتين كريوسين بطرده مرسي دي بكيمت زوتين تشوفشين بداشو ينتي دي ترغوار ينتي محمد صلى الله عليه وسلم سيدة مجزيطة تابة سمتار دا تابة سمتار سين ديكن دا پاسوين روغن ينتي ديرن ديتن اجوكيمت Allahut i lutemi të na dhurojë dije të dobishme, na mundsoj vepra të mira, sa të jemi gjallë, na furnizoj me furnizim të pastër dhe halal. Allahut i lutem që dija që ne marrim dhe japim të jetë argument për ne, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundra nesh, të jetë ndërmjetësim për ne ditën kur do të takojmë Zotin, atë ditë kur nuk bën dobi as pasardhësi, as pasuria, asgjë, vetëm se kush i vjen Allahut me punë të mira, me zemër të bardhë, qofshim për këtyre njerëzve. Amin. Thot, tani, pyetja e parë pra, tani ju në disa ligjërata keni deklaruar se gruaja duhet i bindet burrit, po e kemi thënë, jenë në rregull deri këtu. Po në rast se burri e ndalon grua në ti që të shkoj të këprindrit e saj, ose tek të afërmit, gjaja, daja, hala, tezja. Apo nëse do të takosh në një shoqe, a duhet i bindemi në këtë rast burrit? E bukur, kjo pyetje. Kur themi se Islami obligon femrën që të respektoj dhe të bindet burrit vetë, nënkuptohet me një kusht, bil ma'ruf, në atë që është e lejuar dhe halal. E nëse burri urdhëron gruan e tij për diçka që është ndaluar në fen ton, siç është mos vizita e prindërve, apo mos ruajtja e lidhjeve farefisnore, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Nuk lejohet që ti bindesh krijesës nëse kundërshtohet krijuesi. Në këtë rast burri i çuditshëm e ndaloi gruan e tij nga diçka që është urdhër i Zotit, ruajtja e lidhjeve të gjakut, raportet e mira me prindrit e saj, në këtë rast nuk ka bindje ndaj burrit. Po në lidhje me shoqet, për shoqet pa tjetër që duhet të ketë respektim të porosive të burrit. Ndërsa për atë që është gjak dhe për atë që është prind, nëse burri lund mendsh dhe thotë jo, s'ke përshku, në këtë rast gruaja është justifikuar nëse nuk i bindet atij. Pyetja ime është, kur Zoti e din se çfarë do të bëjnë njerëzit, pra nëse do të jenë të mirë apo të këqij, pse ndodhin sprovat për njerëzit dhe pse nuk shkojnë direkt në xhenet e direkt në xhenem? Pse xheneti duhet fitohet kur dihet përfundimi i njeriu dhe pse xhenemi duhet fitohet kur dihet përfundimi i njeriu? Pra, a ka njeriu të drejtë zgjedhje se me çfarë vendi do shkoj, pra a vendos ai gjë se ku do të përfundoj dhe çfarë meriton? Shumë për njerëzve mendojnë se çfarë ka shkruar Zoti është e ndarë nga ajo që bën njeriu. Dikush mendon se bën njeriu, pastaj e shkruan Zoti. Dhe Zoti pret njeriu derisa ta ndajë këtë punë. Dhe ky është gabim. Dhe ka një grup tjetër njerëz që thonë njeriu s'ka si gjë në dorë, Zoti i madh ka fut programin X apo Y apo Z dhe njeriu shkret punon mbas atij programi pa pas asgjë në dorë. E vërteta është mes këtyre dy ekstremeve, që do thotë njeriu ka në dorë gjithçka të bëj, dhe kjo që ka njeriu në dorë dhe vullneti i njeriu dhe gjithçka që bën njeriu është e shkruar nga i madhi Zoti. Është para përcaktuar nga i madhi Zot, dhe se Allahu nuk i bën pa drejtësi askujt.
Për këtë arsye, kur ju bën një pyetje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ngjashme për këtë lloj situate, çfarë tha? I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Punoni se gjithë secilit do t'i lehtësohen veprat për vendin në të cilin ai është krijuar. Pra, ai njeri që është krijuar se do të shkojë në xhenet, në këtë botë sillet si xhenetli. Ai njeri që është krijuar për shkuar në xhenem, në këtë botë sillet si xhenemli. Kush e vendos? Njeriu. Pse keni ardhur sot në xhamin? Kush ju ka marrë me zor në xhamin sot? Keni ardhur vet me dëshirën tuaj. Në këtë kohë që ju jeni sot në xhami, dikush mund të jetë duke bërë një mëkat shumë të madh. Gjynat shumë të rëndë. Kush po e detyron? Askush. Njeriu është i lirë në dëshirën, vullnetin, në zgjedhjen e tij. Po kjo është në atë dije që Zoti e ka ditë dhe ka shkruar. Cili, më thonë za gjithmonë dhe estagfirullah, është faji i Zotit se e ka ditë se çfarë do të bësh ti. E këtë që e ka ditë, e ka shkruar. E këtë që e ka shkruar ai, ai do që të ndodhë si që ka ditë dhe si që ka shkruajtur. Dhe këtë që aje ka ditë dhe ka shkruajtur dhe dëshiron që të ndodhë, aje kryon. Kush është fajtor në këtë mes? Njeriu apo Zotit? Njeriu. Njeriu është fajtori, për këtë arsye ka xhenem. A do të kishte sens dhe kuptim xhenemi, që ose njëri ishte i dëtyru më shku në gjenem, edhe i thua të ati hamër, pis, i ke bo vepra për gjenem ti, eqë në gjenem, ndërkoj që kësë ka zion dorë, ose dikuj të i thua që brava, ati e një shfarë, po pse, dhe të fosë në gjenet, ndërkoj që a i s'ka zion dorë fare, asë për mirë, asë për keqë, kësë është në vërtet. Për këta është të ta Zotin Kuran, o kulil hakum i rabbikum, fa men shaa fel yu'min wa men shaa fel yakfur inna atadna lil zalimin narun hata bihim suradiquha. Thuaj të vërtetën që ka ardhur nga Zoti yt, kush të doj të besoj, kush të doj të mohoj. Ja kemi bërë të qartë njeriu të dyja rrugët, wa hadaynahun najdain. Ja kemi bërë të qartë njeriu të dyja rrugët. Kush do zgjedh rrugën e vështirë që e çon në xhenet, e kush do zgjedh rrugën e lehtë që e qënë në zjarin e gjenim. Po mirë, kur Zoti e ka ditë, pse duhet nga kryon të ati tani e të ufut në kompetencat tjera? Ne zdim shumë gjona për vetën tonë, për jetën tonë, tani të futim të morim dhe kompetencat për tonë për gjigjet për Zotin. Amon e për një gjejemi të sigurt, se Zoti zbën pa drejtësi, se Zoti bën më të mirën, dhe se Zoti kryon perfekcion. Çdo gjë që e bën Zoti ka urësi, ka sekret dhe është perfekte. Pyetja që do i bëjësh unë personit që ka bërë pyetjen, a do të ishte normale që dikush nuk shkonte në xhenem pa bërë asgjë? E dikush të shkonte në xhenet pa bërë asgjë? Hajde, ai xhenetit mund të ishte normale, por ky xhenemi çfarë fai pati? Jo, po Zoti do t'i thoshte atij, unë e dija që ti po të vishën atë botë, do të bëjshë 1, 2, 3, 4, 5, 20, 30, 200, 2 milion, do të shkojshë në gjenëm. Shë që unë qova fare në atë botë, e dhja që ti do të përshë këshu, do të qova në gjenëm. Qa do të thonë të një ju, normalisht? O Zotë, po t'im provoje herë, jo po unë e dhja. Për këta është ju e tha Zotin Kuran, li ella je kune li nasi hujgjetun, në mënyrë që njerëzit kur dalin për para Zotit mos kenë asnjë lloj argumenti më. Për këtë arsye na ka sjellë Zoti në këtë botë. Që ne të vihemi në sprovë, të sprovohemi, dhe kur dalim për para Zotit mos kemi arsye me thonë Zot, po ti na provojsh e herë. Të kam provuar robim, po nuk e qenë korrekt. Ose të kam provuar dhe ke qenë korrekt. Kështu që ky është një kapitull, kapitulli i shkrimit Zotit apo i para përcaktimit Zotit, është një kapitull që po të kuptohet mirë
thjeshtësohet jeta dhe njeriu nxitet për të bërë vepra të mira, për të qenë kujdesshëm, për të qenë gjithmonë merak, për të qenë gjithmonë aktiv, për të synuar gjithmonë më të mirën, për të qenë ndërgjegja e tij gjithmonë aktive dhe e gjallë. E nëse nuk kuptohet mirë, kalon njeriu në stres, kalon njeriu në brenga, kalon njeriu deri në depresion. Sepse nuk e kupton se çfarë pozicioni ka. Ndërkohë që Zoti e ka sqaruar. Ndërkohë që pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam e ka sqaruar. Punoni se gjithë secili do t'i lehtësohen punët e vendit për cilin është krijuar. A mund të jetë njëri me namaz xhenemli? A mund të jetë njëri që çohet namaz natë xhenemli? A mund të jetë njëri që fal teravi xhenemli? A mund të jetë njëri që fal xhuman xhenemli? A mund të jetë njëri që spin alkool se thotë është haram xhenemli? Që san mishderri se thotë është haram, i dhuroj Zotin tim xhenemli? Nuk mund të jetë. Sepse ky po bën diçka se beson se e largon kjo gjë nga Zoti, për këtë arsye se bën. Bën diçka se afron te Zoti, për këtë arsye e bën. Po logjika është që njëri që s'fal namaz, do më ditë për namaz, e për Zot, për pejgamber, e për botë tjetër, e për mish derri, e për mish ku dëgjon haram, e për alkool, ku dëgjon etj etj. S'është logjika që ky njeri të jetë xhenetli. Ora Zoti mund bëj mrekullin fund fare, i fut i pendim ndoshta. Po ne po flasim për si funksionojnë gjërat normalisht. Normalisht ky njeri nuk mund të jetë xhenetli. Ka në i rast të rall që ka qenë njërë gjithë jetën e tilë, në fund farë është pendu, ka thonë lajra, ka në i rast të rall, por rast i rall është regull dhe ligjë, apo është përjashtim? Është përjashtim. Në përgjithësi, regull është farë thotë, men ashe ala shejin mata alejhi, ua men mata ala shejin bojitha alejhi. Kush jeton në një form të caktuar, ashtu ka për të vdekë. Dhe kush vdes në një formë caktuar, ashtu do të ringjallet. Kush jeton si xhenetli, do të vdesë si xhenetli, do të ringjallet si xhenetli. Kush jeton si xhenemli, do të vdesë si xhenemli, do të ringjallet si xhenemli. E të ndamë punët. Kështu që në të dyja rastet, si për xhenetin dhe për xhenetin, Zoti thotë në Kur'an, si shpërblim, si ndëshkim për atë që keni bërë. Për këtë arsye tha Zoti në Kur'an, Allahu nuk e ngarkon njerin jashtë mundësive të tij. Ai do të shpërblehet për atë që ka bërë dhe do të ndëshkohet për atë që ka bërë, nëse është për ndëshkim. Kështu që Zoti nuk i bën padrejtësi askujt. A mund të merret te emumi në mur? Ç'është te emumi? Kur njeriu s'ka mundësi të përdori ujin, sa e dëmton shëndetin e tij. Ose e stakon smundjen e tij, ose se nuk ka ujë, ose ka ujë por ky s'ka mundësi ta blej, për shembull. Pra, shkurt, nuk ka mundësi të përdori ujin, ose për arsye ekonomike, ose për arsye shëndetësore. I lejohet njeriu në këtë rast të bëjë një pastrim simbolik, që është pastrimi te emum. Nuk merë abdes, po merë te emum. Si merë te emumi, godet, dheun, apo çdo gjë tjetër mbi sipërfaqen e tokës. Muri, dërrasa, robat, xhami, çdo gjë që është mbi sipërfaqen e tokës. Bismillah. Dhe fërkon fytyrën. Fërkon fytyrën. Edhe durët nga lartë. Me kaq ke marrë të emum. Me kaq e ke marrë të emumin dhe quhesh me të emum. Me këtë mund të falësh namaz deri sa të kesh mundësi për të zotëruar apo për të përdorur ujin. Pra përgjigja, a mund të merret të emumin në murë? Po, pa asë një loj dyshimi në mendimin më të sakt dhe më të drejt të djetarve. A i lejot muslimanit të ndezi që rinë në shtëpi dhe të lutet
Po përse duhet ndezi qiri, dhe jo lambën për shembull, dhe jo kanilin, dhe jo celularin, po pse pikërisht qiriu? Jo, nuk lejohet, sepse këtu kalojmë në përngjasim. Dhe muslimani nuk duhet përngjasoj, duhet të rritë tek feja e tij, ndihet mirë në fenë e tij, me mirësitë dhe begatitë që i ka falë feja e tij. Për këtë arsye edhe si shaka e kemi thotë muslimanit i lejohet të ndezë qirit vetëm në sa raste, kur s'ka drita, lejohet për romantë, lejohet, dhe cili është rasti i tretë kur lejohet ndezja e qiriut? Kur s'ka drita, lejohet, iku, e para. Për arsye romanciteti, lejohet, kjo është e dyta. Arsyeja e tretë që mund përdori muslimani qiriut, ndezin e qiriut, për qef, kotë, për zbukurua ambientin. Është dasëm, është martesë, për të dhëmë bukuri. Edhe në këtë rast, lejohet. Për ndryshe, nëse ka brënda shije, besytënie, që të pranohen lutjet, që të na ecin marë, të ndezin të këfilan xhamije vjetër, të këfilan teqe tyrbe, të këfilan kish, atëherë në këtë rast kalon në besytni. Dhe kjo nuk lejohet, siç është ky që thotë, a lejohet muslimanit ndezi qiri dhe të lutet. Po pse për shkak të ndezi qiri? Përse? Mos ka diçka aty që po ndezi qiri të ikën fiqiri? Kështu që s'ka lidhje fare. A lejohet me thënë në mëngjes Bismillah El Fettah. Bismillah El Fettah. Jo, nuk lejohet, është bidat. Ç'është kjo Bismillah El Fettah? A e ka thënë pejgamberi sa sem këtë mëngjes? Jo, mbaroi historia. Çdo gjë që nuk e ka bërë pejgamberi sa sem në fenë tonë konsiderohet bidat. Çdo adhurim që ai nuk e ka bërë dhe vjen dikush si ky i mençmi dhe thot, kështu duhet me thonë Bismillah, i themi, o ti i duke thënë vërtetën, ose pejgamberi alayhiselam. Për deri sa pejgamberi sasëm se ka bërë një veprim të tillë, se ka thënë një gjëtë tillë, atër ti e në të kotën, dhe pejgamberi sasëm ka qenë dhe është në të vërtetën. Kështu që futje i tasë lallë edhe e cëdrejtë. Të gjithë thonë që kur vdes dikush në familje, thonë që nuk duhet bësh baklava ose mbëlsira pa u mbush viti të vdekurit. A është kjo e vërtet? Largë budalejnëve, se janë shtu shumë. A lejohet vitri i jatsis në rekatin e tretë lutjen me bon gjuhën shqipe? Nëse jo, atëherë çfarë lutje duhet bëjmë? Kur t'i ngrejmë duart? Namazi ka disa gjëra që bëhen vetëm në gjuhën originale. Nuk mund të bësh në gjuhë tjetër përveç sa atij që nuk di. Ai që nuk di, nuk ka problem. Falet me Bismillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Është në rregull, s'ka problem pse s'i di gjërat. Ndërkohë që e ka për obligim që ti mësoj, ndër këto gjëra që duhet mësoj, është duaja e kunutit. Ose duaja që bëhet parën në ruku në rekatin e tretë të namazit vitrit. Po nëse nuk e mëson dot, atëherë kur ngrihet e para se merr në ruku thot elhamdulillah dhe bjer në ruku. Thot vetëm elhamdulillah. Elhamdulillah, fjala elhamdulillah në vetvete është një lloj duaje, një lloj lutje dhe me kaq mjaftohet. Ndërsa të lutet në gjuhën shqipe, jo. Pasi nuk ka argument për këtë gjë. Në vitër flas, në sejdë mund të lutesh shqip derisa të shkrihesh. Para selamit mund të lutesh shqip derisa të tretesh. Por në rastin e duas së kunutit apo lutjet e tjera nuk mund zëvendësohen, vetëm se duhet thuhen në gjuhën origjinale.
Një hoxh ka thënë që mbrëmja e maturës nuk është haram. Ndërkohë që të tjerë thonë që është haram. Nuk është problemi me termin, mbrëmje mature apo mini mature. Problemi është çfarë ndodh aty atë natë. Hoxhallarët që thonë se mbrëmja e maturës është haram, nën kuptojnë se aty bëhen harame. Pijet alkohol, ka aheng, përzien çunat me gocat, edhe mund të egzaltoj situata edhe më thellë edhe më keq. Për këtë arsye hoxhallarët kanë thënë është haram. Dhe nuk ka hoxhë mbi sipërfaqen e tokës që e din se çfarë ndodh natën e maturës edhe thot halal. Vetëm po që i çmendur, po që i lut mendsh. A, nëse dikush thot që nxënësit në natën e maturës mblidhen, flasin për Islamin, lexojnë Kur'anin i orë, falin namaz natë 3 orë aty, dua e lutje, e lot, e çunat veç, e gocat veç. Ndoshta gocat atë natë japin besën Allahut se do të vijnë shamin derisa të vdesin. E çunat ndoshta aty japin besën Allahut se do të falin namaz derisa të vdesin, si falënderim për Allahun për këtë mirësi dhe begati. E shkojnë nëpër xhamia, e hoxha mban ligjërata. A, në që fësë shunata e maturës, është halal. Absolutisht. Hajde bojnë në këtë gjamia dina ogja. Absolutisht. Gocat lartë në katë tret, qunat të në katë par, unë majnë ligjerat, morim knus që të në knoj ilahi e hoxalar që të në majnë ligjerata, edhe bëjmë mbrëmje mature halal 100%. Pas një pik harami mrena. Tamam si birat halal, si verat halal, si... gjitha pijet halal, që janë me 0% alkohol, mrena. Nëse ky hoxha ka arrit në këtë stad të zhvillimit të nedve të maturës, halal i qoftë, bravo i qoftë, që e ka dana që hoxhë. Për ndryshe, Zotit e falt edhe u zoftë. A është haram në qofë se mbyt gjarbrin në shtëpi, se disa njerëz më thanë se zdua se e i malkum, nga që neve aty në shtëpi duke qenë se jemi në fshat në dalim vazhdimisht gjarbrin, dhe na duhet i mbysim. Mbyt një gjarbrit dhe largoni nga budalenjt. Largë budalenjve, ka thoni moqmi, se budalaj si fillim të ullë në nivelin e vetë, pastaj të mund me eksperiencën e ti shekullore në çmenduri dhe në budallëllik. Kështu që mos e vrisni menjen, vrisni gjarprit, por me bismillah. Me bismillah. Nëse e vret në goditjen e parë, ke 30 sevape. Pra e vëzmë që i vriten, pa e hoqë qave me njëshin, bismillah, tëng, i ku gjarpri, në ahiret, merë 30 sevape. Për zdo me një këti sporti, merë s'jufër, vejrë edhe për qarkë shpis, edhe gjarëbëri me të njerë në s'jufërit, lërgohet. Ose mund vendosësh nga këto që kanë dalë valët, që lëshën valë, vendosër edhe për qarkë shpis, me t'ju afru gjagjë gjarëbëri, edhe nin ato goditjet e valëve, ikën edhe lërgohet. Kështu që kjo është një çështje për cilën ka, lehtësim të madh, edhe nuk ka nevoj gjarëprit t'i kërkohet leje. Pra t'i thuhet me emrin e Zotit ik 3 herë. Kjo funksionon vetëm për gjarëprit e shtëpijave të Medinës, jo për gjarëprit e shtëpijave të tjera të botës. Vetëm për gjarëprit e Medinës. Të tjerët kudo që t'i shofësh ka bgurin bismillah. Se më kanë thonë, thotë, së duhet se je i malkum. Qoja gjarëprit në lidhi me i thesë, edhe qoja këty në hidhua ke oborin e të shofim, do t'i vrasim këta, po do t'malkohen.
Xhaxha im lidh dhe fryn në nyja, kur i vjen dikush te ai për ndonjë problem ose vezvese, ai merr një qime floku të ti dhe me emrin e nënës ti dhe i thot ti ke qenë kështu, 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 ja tregon gjitha, ja lexon gjithë historinë. A është kjo ndaluar me fe dhe a kam dëm unë prej ti se i kemi shpijat në gjithë? Kjo është ndaluar me fe sepse quhet magji. Dhe magjia në islam është haram. Magjia e nxjerr njeriu nga feja. Nuk ka njeri, dhe më thonë, më të poshtër se sa magjistari, apo magjistaria. Kështu që ai që bën magji nuk i pranohet namazi, si pranohet agjërimi, si pranohet e xhumaja, si pranohet bajrami, si pranohet sadakaja, si pranohet përmendja e Zotit, si pranohet Kurani, asgjë njeriu i cili bën magji. Kështu që këshilla ime është me këshillu xhaxhain tënd që mos bëj vepra të tilla, se i thuj del nga feja. Është haram me marr hoxh nëse vdes një njeri i tillë. Dhe nëse hoxha e din që personi ka lidh nyja, e ka haram që t'ja fali xhenazën. S'lejohet me ja fal xhenazën një krijesë të tillë. Inshallah bëhet sebeb që ai të pendohet, jepja këtë videon që ne po bëjmë sot, ndoshta udhëzon Allahu. Zoti bën mrekulli. Ndërsa fakti që ju jeni afër me shpinë njëri tjetrin ajo dëmton juve kjo, jo inshallah. E rëndësishme ju duhet jeni në rregull me namazin, me leximin e Kuranit, me dhikrin, e mjesit dhe darkës, edhe mos e vritni mendjen, stresi zero. A lejo të përdoren parfumet që kanë alkohol dental? Çdo lloj alkoholi që mund të kenë parfumet nuk përbën problem fetarisht që përdoren. Sepse mendimi më i sakt në lëndën e alkoolit është se është i pastër, pavarësisht se është i ndaluar, ama si lëndë është i pastër. Për këtë arsye lejohet përdorimi i tij jashtëm. Kështu që nuk ka problem fetarisht inshallahu taala. E kam prish një ditë agjërimit të Shawalit, a mund ta kompensoj këtë ditë? Varet nga arsyeja. Nëse ke pas arsye të fortë, nuk ka asnjë problemi. E nëse ke prish për qef, nuk kompensohet më. Kam shumë vezvese kur marr gusl, ndodh që e bëj deri në 3 herë dhe akoma kam dyshime se përsëri, se kam frikë që nuk më pranohen, nuk ka arrit ujë dhe nuk më pranohen më pas adhurimet, mbas guslit. Ç'është gusli? Larja e përgjithshme e trupit, dushi. Muslimani ka raste që obligohet të lahet gjithë trupi i tij. Ky thotë lahem 1 herë, 2 herë, 3 herë, po prap kam dyshime. Ky duhet më u vizitu. Duhet më shku kënej doktor, neurolog ose psikiatër, sepse mund të ketë probleme në sistemin qendror, mendor. Sepse nuk është normale që njëri të lahet gjithë trupin e tij dhe pastaj të dyshojë. Për këtë arsye, cili është ilaçi më i mirë i njerëzve që kanë fiksime të tilla, ti bëjnë një herë gjërat. Pra ky rasti duhet të lahet vetëm një herë. Kur të marrë abdes, duhet të marrë abdes vetëm nga një herë gjërat. Pse? Sepse ky duhet ta luftojë të keqen me armën e vet. Përndryshe, tani thot 3. Ase i 6 muajsh thot lahem 5 herë dhe më duket sikur akoma jo. Mas 2 vjeç lahem 10 herë dhe më duket sikur akoma jo. Dhe mas 10 vjeç ky rrin nga mjesi deri në drek duke bërë gusl. Pastaj nga darka deri në mëngjes duke bërë gusl, edhe ke spitali numër 5, klient i rregullt. Priti rrugën duke i bërë gjërat nga një herë. Nga një herë, çdo gjë nga një herë, përderisa ke dyshime. Nga një herë. Sa është ndryshe kur unë dyshoj një herë, dyshoj ndoshta se më ka prek buj kraun edhe e laj. Dhe është ndryshe kur unë e bëj një herë, dy herë, tre herë, pastaj prap dyshoj. Këtu pastaj nuk e ka fajin as dushi, as baba dushit, as kushëriri dushit, pa e ka fajin poçi. Mm-hmm.
A i thoni po qiu. Jam infektuar me zjebën, am lejohet që të lexoj Kur'an. Po, fetarisht lejohet, nuk ka asnjë problemi. Ka asnjë lloj problemi, nuk ka asnjë lloj pengese fetarisht. A është haram që të mbaj mashkulli unaz platini? Jo, nuk është haram. Nëse është platin, platin. Nëse është platin, platin lejohet, është halal. Platini është halal për meshkujt. Ashtu si që është halal floriri kur ka arsye shëndetësore. Më ndafshi kur ka arsye shëndetësore. Mirë, për çfarë ndodh ndonjëherë tek argjendarët? I thonë floririt të bardh për popullin e paditur, ignorant, thotë kjo është unaz platini. Po faktikisht nuk është platin, është flori i bardh. Kështu që nëse është platin, platin, lejohet. Nërsa floriri i bardh është haram. Ashtu si floriri i verdh. Kam një vjerë, thot, që merët, bërsa ta shetheme, thot, parë gjukon njërzit, e ka gojnë shumë pisët, lavdronë vetëm vetën, fotët aty ku nuk i takon. Që po të duhet të i ka për vete? Kur dash për para Zotit, nuk do të pysi Zotit qatoj të vjera. Kur dash për para Zotit, do të pysh për personin tëndë. Halli madh me vjerën. Shku nge me vjerën vera atë pun ka. Ndoshta Zotit madh, tu u plak e tu e u zua, vash a vash, u Zotit në shala, bo është ti se bep. Halli madh, puna vjerës. Qa kanë këto burë që ja kanë kapë me vjerën, ka që keqë? Lejni vjerën atë rasë që që i keni, se do t'i kërkoni i dite. Do t'vi dite që do i kërkoni, po s'do i gjeni më. Burri ton kohën veç më qërton, pra burri gjatë gjithë kohës vetëm më qërton. Vetëm mos me falë kur gjo, i duket çdo fjale ime e kejse. Spo di që është me vepru. Më ofendon në sytë prinderve të ti dhe në sytë fëmijëve. Nuk po di që është me vepru. Këtë nuk po di si me vepru e paska si refren. A ka mund haram që ati ti mbajt distancë, shkaku sa i mlëndon? Pra mos me i fole me i majt edhe unë ati i nati, se ton kohen me fjale sene. Hajrë në shala e bovë Zotit, Zotit o zoftë këtë borin tatë, e gjithë borë që është në këtë lloj gjendje. Gratë i nërën dhe i respektojnë njerëzit e fismë, dhe grati përçmojnë dhe ignorojnë njerëzit legena. Vetëm një mashkull legen ul femrën, ignoron femrën, e ul sytë prindërve, e ul sytë fëmijëve, e ul sytë njerëzve. Është legen mashkull. Mashkull i vërtet e vlerëson, e nderon, e respekton, thot fjalë të mira. Kështu që kjo është një sprovë, Zotit ta lehtësoft, duhet me duru atër i fëmijëve, po lejohet në këtë rast krijesave të tilla t'ju mbajë qëndrim. Po, lejohet. Nëse është kështu siç është bërë pyetja, se ne edhe jemi të sprovuar me këtë pjesë, na shkruhet pyetja e nuk e dim realitetin, po unë jam ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, unë gjykoj mbas asaj që dëgjoj. Një habib musliman, një habib musliman, u bë imam për namaz një këndis, dhe më thënë ishim unë dhe ai, unë me zorë arrita të mbaroj surën El Fatiha, ndërsa ai e bëja shpejt, sa që sari asë njerë në të gjitha rekatët të mbaroj El Fatiha. Ai që e këta mam habib,
Allahu e faltë dhe udhëzoftë. E rëndësishme, el imamu dhaminun, imami është garantus. Pra nëse dikush bëhet imam, ti je në rregull. Po ai lexoj shpejt se kapa do të lfatë janë, ti je në rregull. Ti je në rregull. Ama kujdes herë tjetër që këtë habibin, mos e fut moj imam pa leje xhamat. Habibi duhet korrigjoj këtë problem që ka, pastaj bëhet habib tamam. Djali i tezës ka ndruar jetë para disa muajsh në një aksident me makinë. Dhe ata pa të mblerë një shtëpi të re me kredi, akoma të papërfunduar. Tani i thonë tezës që djali të vdiq nga mësyshi dhe avulli. A ka mundësi të ndodhë një gjë e tillë? Djali i tezës timi ishte 30 vjeç. Kupton çfarë mua bëti? Treni ishte me shpejtësinë 70 km në orë, ndërsa era kishte shpejtësinë 120 km në orë. Treni kishte 30 pasagjerë, sa vjeç është mashinisti? Sa një që jep do të zgjidhë këtë mohabet. Po këtu ka i gjë faktikisht që është modeli tipik i shqiptarit. E ti pse ka vdek ai? Prej mësyshit, edhe prej avullit, se kush është ky avulli, e se çfarë avulli është, atë e di vetëm Zoti i gjithësisë. Po, muhabete i din, pra jemi populli që i dim gjitha, ne këta, elhamdullah, ka thonë Zoti këtë veçorinë krahasim me gjithë popujt e botës. Ne edhe pse ka vdekë e gjejmë prej mësyshit dhe prej avullit. Ajde merrem mendim fjalë që s'ka albanolog në Akademinë e Shkencave që ta zbërthej këtë lloj enigme. Jam me mbulesë, kemi 20 e sa vite martesë, mirë po burri kërkon t'i bëj thojt. Dhe ka burr modern. Ja. Mashallah. Po lejohet që femra t'i bëj thojt nëse është me të përmuajshmet, ose është në kohë lehonie, që s'ka nevojë me mor abdes. Qënë këto më bete, pa është Zotë në më, alhamdulillah. Në këtë rast, vlen ajo rregulla që ne kemi thënë më herët, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. S'ka bindje ndaj krijesës atëherë kur kundërshtohet krijuesi. Nuk ka bindje ndaj krijesës kur kundërshtohet krijuesi. Burri mund thotë nesër hiq vetullat. Burri mund thotë nesër po dëgjon diçka tjetër. Hishamin. Nuk lejohet në Islam që gruaja i bindet burrit atëherë kur kundërshtohet Zoti i saj dhe Zoti i burrit. Kështu që thoi burrit, siç ka thënë moshmi, ndalu bek se ka hendek. Alejohet me jandru shiftën, hajtë, pëse dhe cova të vanë. A esh? A është, a është në Kur'an emri në gjmija? Një, qëfar kuptimi ka? Dë. A lejohet me jandru nëse është në Kur'an? Tre. Dhe burri e ka vënë pa dëshirën time? Katër. Unë nuk e kam dashur këtë emër? Pesë. 5 in 1, 5 pytje në një pytje. Emri në gjmije nuk është në Kur'an, e para. Dhe nuk ka lidhje pse nuk është në Kur'an. Ku e keni gjetë ju, o njerëz të çuditshëm, se emrat pa tjetër duhet t'jenë në Kur'an? Ku është e shkrujt në kjo? Emrat mund t'jenë në Kur'an, mund t'jenë sunet, mund të jenë emra profetësh, mund të jenë emra sahabësh. Mund të jenë emra me kuptim të mirë në të gjitha gjuhët e botës. Ka kuptim të mirë ky emër, s'ka asnjë problem fetarisht.
Pse jeni të fiksu kaj shumë që pa tjetër me Kur'an? Tërko që vetë Zotës e thotë këtë gjas pejgamberi alejhiselatu vesselam. Çudi shqiptare. Çka kuptimi ka nexhmije? Nexhmije do thotë yllkë. Yllk. Jo yll, burr, po yllka. Yllka, femër. A lejohet me andru nëse s'është në Kur'an? Jo, s'lejohet, sepse s'tuat as kun që duhet ta ketë patjetër në Kur'an. Burri ja ka vunë, po normalisht burri dhe vete, kështë dhe vete, komshiu? Burri pra dhe vete. Unë sa kam dash këtë emër, bëj në gjmije tjetër, ti në veja emërin, Leila, prej not burrit. A është e lejushme të mbahen varza ose bluza me stemat e skuadrave të futbolit të cilat kanë edhe kryqe? Jo, nuk lejohet fetarisht. Nuk lejohet muslimanit të mbajë kryqe në trupin e tij, edhe pse mund të jetë pjesë e një embleme apo pjesë e një steme apo skeme apo asnjë gjë. Nuk lejohet që muslimanit të mbajë kryqe në trupin e tij apo në rrobat e tij e kështu me radhë. Është një lule që përdoret shumë, që quhet lulja e fatit. Ka katër gjethe, po thuaj se të bazbar, të barazuara me njëra tjetërën, dhe mbajnë njerëzit për fat. Nëse ky është kuptimi dhe njerëzit e mbajnë për fat, normalisht nuk lejohet fetarisht. Në që është lule normale, dhe ka njërë që e shunë lule a fatit, po faktikisht nuk është kjo loj besit një, lejohet. Amon, që është kjo loj besit një, në këtë loj lulje, nuk lejohet. Se pastaj i bje që të përgjasojmë me ata që janë pjesë kësaj gjëje, dhe më thonë. Që nuk lejohet në këtë rast. A konsideroa mutarë nëse utoj më shumë se 60 kilometra distancë nga qyteti im, ndërkohë që unë do të kaloj më shumë se një qytet. Ka dy mendime dietarësh për këtë çështje. Më i saktë është se quhesh udhëtar. Quhesh udhëtar, që do thotë i ke të gjitha lehtësimet e udhëtarit. Jam një motër që dy vëllezërit e mi as nuk më thrasin, as nuk më çelin derën, as për bajram madje. Shkaku është që unë mbrojta nënën time prej fjalëve të nuseve. Ata më nuk më duan dhe unë për këtë jam shumë e mërzitur. Ska gjë tani, e vërteta dhe e drejta ka kosto ndonjëherë. Ty bravo të qoftë që ke mbrojtë nënën, edhe të gjithë të tjerët shumëzoj me zero. Shumëzoj me zero, mos e vrit mendjen. Bravo të qoftë që ke mbrojtë nënën tënde dhe je në rregull. Një grua që kërkon të ketë fëmijë, por nuk lind, lexon emrat ja Musawiru, ja Khaliku, 1. Agjeron 7 ditë, 2. Dhe në çdo iftar gjatë këtyre ditëve që ka agjëruar në një gotë ujë, i lexon këto emra 21 herë, i frynë ujit dhe me atë ujë çel agjërimin. Dhe Allahu do t'ja mundsoj të ketë fëmijë. Marrë nga faqja viz poshtë muslimah, larg mashtruzve dhe manipulatorve që bëjnë të tilla skema thjesht për të hequr vëmendjen dhe për të hequr pëlqimet e njerëzve, larg mashtrimit edhe nëse kanë ngjyrë islame. Isha një natë tek një afër me burrit dhe e kishte pas një dua rrugë, shkruante turqisht jol duasi dhe shkruante me shkrim në gjuhën arabe. Desha të dërgoj në foto dhe nëse mundesh të më tregosh se çfarë do thotë ai shkrim. Sa kam gjuhën e këtë jol duasi, çfarë do thotë jol duasi, kush di turqisht? A dua e ultimit. Po mirë, mund tjetë dua e udhëtimit ajo.
Nëse foto neve këtu nuk kanë ka ardhur, kështu që janë disa fjalë thotë me rob shtëpie me nër familje që i përdorin djemtë të ri. A janë këto lloj betimesh tek shirku i vogël? Po, hyn. Nuk lejohen. Nuk lejohet muslimani që të betohet vetëm se në emrin e Zotit. Nuk lejohet. Po e shkruaj nga Franca, kam një pyetje këtu në Francë, paguajmë tatim për të ardhurat që i marrim. Nuk kemi biznes, por unë dhe bashkëshortja ime prej punës që bëjmë marrim dy rroga në fund viti shteti llogarit, sa duhet paguar tatimi për vitin 2024, ne paguajmë vitin 2023. Pyetja është kjo. A llogaritet zakat kjo shumë e parave që duhet të dhënë pra që ne e japim shtetit si taks, apo zakati duhet të dhënë ekstra diçka plus? Pa tjetër që duhet dhënë diçka ekstra plus, sepse zekati shkon tek një kategori njerëzish e përcaktuar nga Zoti, të varfrit, fukarejt, ata që merren me zekatin, njerëzit që janë me borxhe, për të afruar dikën islam në rrugë të Zotit, udhëtari, kështu që është e përcaktuar ata që janë borxhe, nuk dija i përmenda të kategoritë, rëndësishme, pra është e përcaktuar. Ndërsa shteti nuk është asnjëri nga këto. Shteti nuk është asnjëri nga këto. Kam të yshtur një byrzylik nga një fallxore. A duhet ta hiqesh? Patjetër, patjetër duhet ta hiqesh, patjetër. Patjetër, sepse është shirk, është idhujtari ta mbash. Edhe duhet pendohesh për atë që ke bërë. Edhe duhet ta heqesh, pa tjetër, fute në një tretësirë që ka ujë të kënduar, me uthull, me kryp, leja aty për një kohë, pastaj pastroje me ujë, edhe mund ta përdorësh mbas kësaj. Jam një fillestar, kam dy muaj që kam nis namazin, po desha të pyes për një video në TikTok që e pashtoj ke, që nëse s'po mund më martu, ose nuk po të hec njohja me një vajzë, thoj ke që ka të bëj punë me xhind, është dashuruar me ty një xhind e nuk po të lënë rehat. Larg budallënjve dhe vllasa janë shtu shumë. Larg. Larg budallënjve, çfarë lidhje ka kjo punë? Që nuk ka asnjë lloj lidhje fare. Prandaj vëllezën, do të më qenë edhe motrën, do të më qenë shumë kujdesshëm nga informacionet që na vinë nga burime jo të besueshme. Duhet të jesh i sigurt që ky është burim i pastër dhe korrekt. Dhe jo çdo gjë që na del para syve të ndikohemi. Sa harxhon kohën tata, harxhon kohën time dhe harxhon kohën e xhamatit. Baba im ka ndruar jetë, Zoti mëshiroft, dhe unë sa ishta i gjallë e kishim caktuar ditën e dasmës dhe festës për synetlikun e djalit tim. A, se këto bëjnë dasmë kur bëjnë synetlik, se s'po e kuptojsha. Dhe ishte data kaq gusht, s'po e përmenim. Disa të afër më thonë që të mos e shty datën e dasmës së synetlikun, ndërsa disa të tjerë, djetarët për japin dy menime, ndërsa disa të tjerë më thonë të ashtu dhe mos të abef, dasme në synetlikut pa mbush 6 muaj nga vdekja. Ta një pytja ime është, a leo si pas fejs islamet të abef dasme në synetlikut, apo duhet të ashtu? Dhe a është gjëna nëse abef festën pra dasme në synetlikut, apo pa tjetër duhet të ashtu? E para në islam nuk eksiston dasëm synetlikut. Dasëm do të thotë kur martohet i burrë me i gru. Kjo është dasme. Nërsa kjo e synetlikut, quhet, ku di, si rajme, gosti, familjare. Qefi modh, se e kanë prej qunit. Qefi modh, gëzimi modh. Ftohen 500 veta, hajnë e pinë, e kënojnë e kërcejnë, se shqyqyr që ja premë. Hej, Zoti, madhe lamderin, hajër në shala mirë, mirë gëzoni në shala, gëzoni. E rëndësishme që kjo gjë, kjo loj feste nuk eksiston ndër festat islame, e para gjë,
Ndërsa kjo me 6 muajshin e vdekjes babës s'ka lidhje fare, nuk ekziston sipas fesë islame. Pra të dyja këto gjërat janë nul. Çfarë do thot nul? Çfarë do thot nul? Ma shpjegoj çik. Nul. Çfarë do thot është nul? Po si se dit, a ke babën elektricist? Ka fazë edhe nul. Me kap fazën, çfarë do? Se ka pyt babin. Ha, Habib. Për e kap fazën, çfarë do? Nul do thot kot me fjallë. Nulin mund ta kapësh me dorë, Habib. Mund ta kapësh me dorë nulin. Pa e të merë vesh kush është nuli aty. Se ti mendon se është nulja i deltuli. Sa faza, që në heret, që në botën tjetër, për nuk patë i palë shapkat mija vesh. Kështë që të dyja në nul. Të dyja këto janë nul. Së njëzët asë i gjo për këti mua beti. Dua të qoj bedel të kryu haqin për vlajnë e ndjerë, sot e më shirof, po më kanë thonë se nuk bonë, basi vlau nuk ka falë namaz. A është kjo e vërtet? Jo, së është e vërtet. Nëse vlau jo ka qenë musliman, mund të qosh bedel për të. Ai, edhe pse s'ka falë namaz, nuk ka dalë për e feje. Nëse se ka mohuar namazin, e nëse e ka mohuar namazin, vlau jo ka thonë qërë namazin, pra i kësë se këzista namazin. Në këtë rast, vla jot është i pa fe, qafir, e nuk bëhet bedel për qafirin. A më nëse vla jot se ka mohu në herë namazin, po, varë së jeton të si qarë së jeton shumë njërës, mund të qosh bedel për të. A e ka të lejuar hoxha të lajgjë në azë një besimtari bektashian, që shanë sahabit e dërguarit sallallahu aleyhi wasallem, dhe ne besimtarët e tjerë, a e kemi obligim të ja falim ati gjenazën? Nga që imami në vendin ku në jetoj u a bën atyre ceremonit, si që na i bën neve të ehlusunetit. Nëse këj person që shanë shok të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i është qaruar gjëja që kjo nuk bën, dhe i ka vazhduar, nuk lejohet të i lahet gjenazja, nuk lejohet të i qefinoset gjenazja, dhe nuk lejohet i falet gjenazja dhe nuk lejohet t'i kryen rritet islame kësaj gjenazje. Sepse sharësi, ofenduesi i shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i pa fe. Përveç se nëse nuk e ka di i njëran si ka kuptu këto gjona, po edhe si ka fol kush ndoshta ashtu si duhet, atëherë këtë punën dan hoxha. Këtë punë ndam, hoxha, i ati veni, ose miftiju, i ati veni. Pas lindjeve më kam betur barku i fryrë. A lejohet që të hajgjë barkun, pra të bëjnë dërhyre, lejohet, s'ka asë problem. Dukë është sa më mirë para burit tatë, i e në regun, lejohet, s'ka problem. Burit im më thotë, gjenetin e kam të këmbët e ti, ndërsa unë e kam su hadithin që thotë gjeneti është në këmbët e nënës, ju lutëm në e sjaroni, se ku është gjeneti për ne, a në këmbët e burit, apo në këmbët e nënës. Gjeneti i çdo njeriu kalon në këmbët e nënës. Gjeneti i çdo njeriu është në këmbët e nënës. Fa innel gjennete, them, ati është gjeneti. Ka thënë i dërguar i Allahut, sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa për kom të burit nuk ka thonë gjë. Është e vërtet që Islami ka obliguar femrën që tjetë e bindur dhe respektuës e burit saj, dhe ka obliguar mashkullin burin që tjetë respektuës dhe nderuës i bashkëshortes ti, ndërsa këtë punën se gjeneti që e ka në kom të burit nuk e ka thënë. Po ka një hadith tjetër që thotë buri është gjeneti dhe gjenemi i gruas, po jo në këmbët. Jo, në në këmbët. Në lidhje me fëmijët, sa është e drejtë që prej momenti kur lind fëmija i mbush 7 vjetë, përgjegjësinë ka veç baba? Jo, s'është e vërtet. Përgjegjësinë kanë të dy prindrit,
është fëmia i të dyve dhe të dy kanë përgjegjësi. A është e lejuar sytë ngjyrosura për mbrenda me laps të zi për meshkujt? Në këto kohë nuk lejohet, se ngjason me ata. Bëhesh si ata që martohen njëri tjetrit. Në këtë kohë jo. Në këtë kohë jo. Pavarësisht se kjo është e transmetuar dhe ka një lloj pluhuri gurit veçantë që përdoret. Po përderisa jetojmë në kohë të vështira, themi mos zbatohet, ose mund zbatohet para gjumit, dhe kur çohësh mëngjes të pastrohet syni. Amo që me e përdor i thmidin ose koholin e pastaj me dal rrugëve, kjo nuk është e këshilluar. Pra kanë marru gjitha synetet, tani kanë ngel syneti i syrmes. Turqit i thonë syrme, kohlit, arab, që i thonë arabisht, arab, kohl, a turqit i thonë syrme. E rëndësishme, jo, pra, e thamë, po, për që di e madhën, të kanë marru gjitha synetet, ta ngel edhe ky syneti, syneti i syve. A duhet këndohet fëmijës së porsa lindur e zanit dhe i kameti për vendosjen e emrit. Këndimi e zanit dhe i kametit ka mendim mbështetur një hadith, pavarësisht se nuk është i saktë, po është një hadith. Ndërsa këndimi e zanit dhe i kametit për t'i vënë emrin nuk ekziston në Islam, se na e plaset shpirtin në këto muhabete. Vëllai mbas vdekjes babës nuk ka dasht neve motrave me na dhënë trashëgimin. Ani pse baba sa ka qenë gjallë ka kërkuar që edhe ne vajzat të marrim trashëgimin. E kemi padit vëllahun në gjyq. Bravo. Vallahi ja keni bën mirë shumë. Halal ju qoft. Një njeri që s'ka frikë Zotin, ka frikë gjykatën. Dhe tani gjyqi po na e ndan. Shumë mirë. Alhamdulillah. Bravo. A e kemi haram ne që e kemi qurë qështin gjyq, dhe pse e kam parë babë në ndër duke ma zgjatë dorën, duke më thënë, ma qova amanetin vend, Allahu Akbar. Jo, motër, nuk keni gjyna fare, keni bo shumë mirë, vetëm se ju duhet të merëni sa ju jep ligji i Zotit, që është femër si takon një hise, dhe djalit i takon dy hise. Pra, për shembull, nëse ju jeni 4 motra, trashëgimia që kalon baba ju i ndjerë, Zotë e mëshiroft, duhet ndarë në sa pjesë? 6 pjesë. Djali, pra vllai juaj, merë 2 pjesë nga 6, ndërsa ju motrat merëni 1 nga 6. Ky është ligji i Zotit. Pra ju shumë mirë keni bërë që e keni çuar çështën gjykat, po nuk duhet merëni më shumë se sa ajo që ju jep i madhi Zot. Gjykato ju jep 1/6 se cilës dhe se cilit. Pra, gjykata e ndanë. Sa veta ishin këto? Ishin 5. Pra, gjykata e ndanë në 5 pjesë dhe jep gjithë se cilin nga një pjesë. Nërsa shëriati, ligji Zotit e ndanë 6 pjesë. Jep qunit 2 pjesë dhe gocave nga një pjesë. Qunit merë 2/6, ndërsa gocat morin, me që janë 4 goca, gjithë se cila 1/6, 1/6, 1/6, 1/6, u bon 4/6, quni merë 2/6, u bon 6/6. A është e vërtet se sura Yasin duhet me u lexu për të vdekur? Jo, s'ka argument të sakt. Ka hadithe të dobta, po jo të sakt. Nuk ngrihet adhurimi me hadithet të dobta. Thoshtë të Sheikh Abdul Qadir Arnauti, Allahu e mëshiroft, çdo hadith që përmendet në të surat u Yasin është i dobët, dhe çdo hadith që përmendet në trimet e bukës është i dobët. Cili është përkëtimi i sakt i ajetit nr. 3 në surën El Gjin,
se kur e përkthejmë në Google Translate, në del kuptim i çuditshëm. Ajeti surës Jin 3 është: "Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada." Si përkthehet? O vëllezër dhe motra, nuk përkthehet Kurani apo hadithi nga Google Translate. Sepse ka ajete përpara dhe ajete pas. Dhe ka kuptim literal, fjalë për fjalë, dhe ka kuptim të ka dhe ka kuptim kontekstual, ka tekstual dhe kontekstual. Kështu që atëherë si përkthehet, i lartë madhëruar Zoti ynë nuk ka grua bashkëshorte as fëmijë. Gjindë, kanë thënë, dhe se i lartë madhëruar është Zoti ynë, shumë i lartë madhëruar është Zoti ynë, ai nuk ka bashkëshorte dhe nuk ka fëmijë. Ubay ibn Ka'b, transmetohet se Kurani i tij kishte 116 sura, ndërsa Abdullah ibn Mas'ud, një tjetër, Kurani i tij kishte 111 sura, ndërsa Zejdi thoshte që janë 114 sura përse. Atëherë këtu ka dy gjëra. E para, vërtetësia e transmetimit. Dhe kjo nuk është e saktë. E dyta, Kurani në mbledhjen e tij ka kaluar disa faza. Faza e parë është shkruarja e Kuranit në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që do të thotë kur zbriste një ajet apo një sure nga Kurani, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thoshte sahabëve, për shembull, katër sahabë, pesë sahabë që kanë qenë komisioni i shkrimit të Kuranit, shkruaj filan sure, edhe shkruante. Më vonë zbriste një ajet tjetër, thotë futë këtë ajet tek X sure, dhe kështu u plotësua Kurani. U plotësua Kurani në këtë formë. Ky Kurani i shkruar në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ishte në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kur ndron jetë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, vendosën sahabët që ta rishkruajnë në libër, se u fut letra, letra trash, e ngjashme me papirusin, po letër i thoshin. Nga që u fut letra për herë të parë, ata than ta shkruajnë në libër. Për këtë arsye i thon Kuranit në gjuhën arabe, si thon, mushaf. Çfarë do thotë shqip fjala mushaf? Fjalë për fjalë, letrat e mbledhura bashk. Letrat, pra i kanë mbledhur letrat, si më thon, volum shqip, volum, volum. Çfarë bën? E shkruan këtë Kur'anin, e shkruatur në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, vendosën sahabët që para se me hedh nga lëkurat e pendëve, nga kockat, nga gurët, se kështu shkruhet. Kështu shkruhet, s'ka pas punë me shkruajt, vetëm se në lëkura pemësh, në lëkura kafshësh, në kocka dhe në gurë. Si në kocka. Shpatullat e dëves. Kishin kohë për shumë që ishin therë, dhe koskat, atë shpatullat e ty ishin të mëdhaja, edhe e përdorshin si tabel. Pra ka qenë Kurani i parë, i shkruar, si më thonë, sa minberi i madhë. Tani, kur e shkruaj të në kohën e Bubekrit, vendosën që kur ta shkruajmë nga këtu, në letër, do të vendin disa kushte. Një, tjetë ky këtu, originali, dy, këtë originalin duhet da dëshmojnë edhe dy të tjerë. Pse e vunë kushtin e dëshmimit, a nuk mjafton të originali? Për siguri, një, dhe e dyta, kishte ajete që janë shfuqizu, mirë po ishin akoma të shkurtme. Atëherë, morën me shkurt el-Fatihan për shemë, e gjetën atë, plakën el-Fatihas, dy dëshmitar, Fatihan s'kishte nevojë dëshmitar, sa e dishin gjithë, po nejse. Tani do të shkrim surën el-Bekare, dhe filloishin. Ajeti i parë kush është? Elif, Lam, Mim. Ka dy dëshmitar? Po, ka, Elif, Lam, Mim.
Dhali kel kitabu la rëjbe fi udhe lin muteri, tjere, tjere. Ka dëshmitar për faqin e parë, dy dëshmitar. Ka dëshmitar, kur nuk dilshin për diçka, dy dëshmitar e lejshin aty. Dhe i sa të gjeshin dy dëshmitar, që dëshmojshin edhe e shkryshin. Edhe kështu për mblodh, në kohën e kujt, Ebu Bekrit, me njëherë mas dhekës pejgamberit, sallallahu, madi Ebu Bekri ka qenë shumë dhe më thonë, nuk e ka pas me qef këtë punë, se thore pse të bëjt diçka që se ka po pejgamberit e selam. Mirë po këm gulli shumë, Omer radiallahu anhu, dhe urdhëroi Ebu Bekri që të falin namaz, istiharje sahabët, i vetëm ai, po edhe të tjerët. Dhe namaz i istiharës ju dha qetësin që ta bën këtë punë dhe e bon, e shkrujtën. Ku e lanë këtë mushafin, që u shkrinkon e Ebu Bekrit, e lanë tek shpia e gocës e Ebu Bekrit, bashkëshortja e profetit, alizam, nëna e besimtarë. Dhe kështu vazhdoj puna, deri në kohën e kujt, deri në kohën e Othmanit. Në kohën e Othmanit, duke qenë si islami arriti, deri po thuajse në Kipro, përderisa islami u fut në Afrikë, përderisa islami shkoi deri në afër Indis, përderisa islami u fut deri në Rusi sipër lart, duke qenë se futeshin në islam popull që nuk ishin arabisht folës, edhe leximin e Kuranit e bëheshin me probleme, nuk e lexoheshin mirë shkronjat, gjonat, se transmetim gojor. Atër mblidhen sahabët dhe marrin vendim që ta bën me 7 kopje. Një kopje e lan aty ku ishte në Medine, dhe kopjet e tjera i shpërndan. Në mënyrë që njerëzit kishin një referim libri, edhe i referoheshin librit original. Një shkoi në Irak, një tjetër shkoi në Sham, një tjetër shkoi në Egjipt, një tjetër shkoi të i lartë, një tjetër shkoj në Afrikë, edhe gjithë se cili i referoheshe, do më thonë, librit. Pastaj me kalimin e kohës, më bënë edhe kopjet tjera, kështu me ra. A ka ndo një nga këto kopjet sot gjallë, po është një kopje, nga 7 kopjet e Othmanit, është në muzeun kombëtar të Tashkendit, Uzbekistan. Ashtë Tashkendi, a ka për kryqytet, është kryqëtet e Uzbekistanit. Po, i Uzbekistanit është, po. Aty është një nga 7 kopjet, edhe ka analizën karbonike. Qa është analiza karbonike? Qa bën analiza karbonike? Po, përcakton kohën. Analiza karbonike e këti Kurani, daton me kohën e Othman ibn Affanit, radiallahu ta'ala, anhu. Mirë, thot, ka pas disa sahabe që thoshin 116 ose 111, e zejnë, se transmitimi është i sakt. E zëmë, se transmitimi është i sakt. Mushafi i Abdullah ibn Mesudit kishte 111 sure, pa nuk kishte 3 të fundit. A përbën kjo problem për këtë që folëm ne deri tani? I shkruar nga komisioni, i dëshmuar nga dy dëshmitarë. Maro historia. Mushafi Abdullah ibn Mesudit mund kishte edhe 19 sure. Çfarë problemi ka mundu se si kanë gjuha i suret, kër i ka thonë pejgamberi alayhis salam? Një tjetër ka ardhur në gjuhë pejgamberit e Islam, o sure Kurane, ka shkruar ndërkohë që ajo ka qenë plotësim i surës tjetër. Dhe i ka ndalë 116. E qartë? Ka ardhur dikush që ka ngjuar pejgamberin duke lexuar Kur'an. A tha, pejgamberi e ngjova vet, pejgamberi sot i kishte zbrit një sure nga Kurani, ta ka shkruar direkt ai. Edhe kthi kur i ka numëruar në fund fare sa sure i ka ndalë, 116. Ndërkohë që kjo sure që kanë gjuaj pejgamberin e Islam, mund të ketë qenë plotësimi i surës El-Adiyat, plotësimi i surës Iqra, plotësimi i surës Abese, plotësimi i surës Amenet e Salun. Po ky aq ka ardhur, ditë sa zhduk motë. Kur i ka bë mbledhjen rezumen, siç thot populli në fund fare, i kanë dalë 116. Po faktikisht ai sa ka? 114. Po edhe këtij që i kanë dalë 111. Ka s'ka qenë i rregull,
ka menu se 111 është mbyll. Shë ka fajnë? Se ka fajnë Kurani për këtë punë. Kështu që është e vërtet që Abdullah ibn Mesudi ka pas thënë që tre suret e fundit janë dua, Kul Huwallahu, Feleku dhe Nasi. Kur e thirrën ata, i thanë Abdullah, hajde këtu, po, nuk janë dua, po janë sure. E ndryshoi mendimin Abdullah ibn Mesudi. Ma bet tjetra, ma bet i thellë, s'ka lidhje me këtë që ne flasim. Jam shumë i interesuar ta di se kur ka lindur feja jon islame, me Ademin alayhi salatu selam. Feja islame ka lindur me kë? Me Ademin alayhi salam. Pastaj me Nuhun, pastaj me pejgamberët, njonin mbas tjetrit, njonin mbas tjetrit, Ibrahimi, Musa, Isai, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë pejgamberët e Zotit kanë qenë në islam. Po çfarë do thotë Islami që pastaj janë gjithë musliman këto? Zoti është një i vetëm, ai duhet adhuruar, atij si ngjan askush dhe si ngjan asgjë, dhe duhet besuar profetit dhe duhet ndjek rrugën e profetit. Duhet me besuar me lajket, duhet me besuar xhin, duhet me besuar jetën e varrit, duhet me besuar botën tjetër, duhet me besuar xhenetin, duhet me besuar xhenemin, duhet me besuar librat, duhet me besuar profetët. Të gjithë profetët e kanë predikuar këtë gjë. Po, atëherë Islam, pra feja jon ka lindur ose ka ardhur në tokë me Ademin alayhi salatu wasalam. Si jemi me kohën? Po mirë, pra, okay, na thonë jo burë. Atëherë le ta mbyllim për sot me dy pyetje të fundit. Kisha një pyetje rreth asaj, sa pranohet abdesin qofse vendosim zotin më. A pranohet abdesin nëse vendosim qerpik artificial? Nuk lejohet me vendos qerpik artificial e para. Dhe s'pranohet abdesi e dyta. Iku, maroj pyetja e parafundit, pyetja e fundit, për arsye se ka probleme me shëndetin mendor, jo të shpesht e jo shumë të theksuar, a i falen mëkatet këtij njeriu vetëm sepse ndonjëherë nuk arrin të logjikojë drejt, nuk është i aftë në ato momente kur gabon. Varet sa i vetdijshëm është ai. Nëse me të vërtet i del situata jashtë kontrollit, inshallah është i falë, inshallah është i toleruar, e tjerë, e tjerë. Amon që se ky është i vetëdijshëm për atë që po bënë, po thotë unë jam i smurë me ndorë, më falet mu, tu s'ka mu, tu është loj dhe aktrim. Amon nëse me të vërtet ky ka aq problemet me ndorë, theksuar sa që ky bënë veprim, apo thotë fjalë cilët janë jashtë kontrolit ti, është i falur edhe arsyetuar, sepse Zoti thotë në Kur'an, la ju kellifullahu nefsen, illa usa. Allahu se ngarkon njeriu te i dhe jashtë mundësive të tij.